Fjalimi i tij para gazetarëve ka për të zgjatur më shumë se gjysmore. Por gjatë gjithë kësaj kohe, presidenti i vendit Hashim Thaçi asnjëherë të vetme nuk e përmend korrigjimin e kufijve, termin që së fundmi e pati si refren në çdo paraqitje. Megjithatë, i pari i Kosovës, që sapo është kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ishte në takimet e nivelit më të lartë që pati atje, nuk e harroi atë që nënkupton korrigjimin. Kam përcjellur edhe kësaj edhe një herë kërkesën legjitime të Preshevës me të veçë të Bujanovcit për bashkangjitjen me territorin e Kosovës. Por nuk ka një përgjigje të prerë, nëse këtë temë e ka zënë goj edhe kur e takoi homologun Donald Trump. Presidenti Trump e një Kosovën e kupton dhe ndjen dhe e mbështeti progresit të arritur në Kosovë. E më i prerë është kur pyetet nëse do t'ia kthej Serbisë territorin që Kosova e pati marrë si dhuratë nga anti-shqiptari Aleksandar Rankovic. Do të jetë një marrëveshje që do të garantojnë njohjen reciproke, por dhe demarkimin e plotë kufijë dhe një marrëveshje ligjërisht obligative në rrafshin ndërkombëtar. Por nga takimet që pati në margjinat të asamblesë së përgjithshme të OKB-s, presidenti solli edhe një qëndrim shqetësues të zyrtarëve ndërkombëtar, e që sipas tij është pasojë e ndasive politike në vend. Nëse kemi opinione të ndryshme, zëra të ndryshëm dhe dallime se përket progresit dhe suksesit për interesa politike ditore, atëherë liberalizimi vizave rrezikohet për një kohë, pra në vitin 2020. E protestën e ftuar nga vetëvendosje, presidenti po e konsideron si kundërshtim të kërkesës së qytetarëve të Luginës për t'u bashkangjitur Kosovës, për çka konsideron se vetë dallon me përfaqësuesit e tjerë politik në vend. Unë punoj kundër ndarjes, kundër shkembimit, kundër asociacionit me elemente ekzekutive. Kërkesa jeme e vetme ka qenë erdhë dhe të mbetet për fshirë Luginës e Preshevës me të vejzë e Bujanovcit me territorin e Kosovës. Për të tjerë, pajtomi me të gjithë 100%. Ndërkohë zgjedh që në gjuhën e tij të preferuar të përgjigjet nëse ka frikë nga gjykata speciale. A e mërë pravë që këmull hequr ushtrinë shlimtarë të Kosovës në rrafshin politik. Tha që shtoj se në New York, adresoj edhe antarësimin e Kosovës në Interpol dhe tranzicionin e FSK-s.